nëse një vatra, fjala vjen, kontakton një parlamentar, një antar të Kongresit ose antar të Senatit, i cili aktivizohet dhe shpreh problemet e Shqipërisë në një komitet apo në dy dhomat e Kongresit, natyrisht që ka një regjistër, ka një kontakt, ka një lloj afërsie edhe qoftë edhe emocionale me personin. Këtë e kanë bërë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e bëjnë të gjitha grupet etnike me ish qytetarët e tyre, e bëjnë me grekët, me turqit, me hungarezët, të gjithë shtetet që kanë një minoritet ose një prezencë në Shtetet Bashkuara të Amerikës e bëjnë. Në rastin konkret, ky është një aktivitet i cili është mbajtur i fshehur. Për më tepër, kur ke dhe diskordancë të madhe mes një politike zyrtare, pra ti në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk mund të kesh një politikë zyrtare të shtetit X dhe një qëndrim lobisti Y, po, një qëndrim të ndikuar. Deklaratat e Kairit kanë qenë publike, do të thënë Alindi e tha që kur janë dëgjuar këto deklarata, janë konsideruar të papërshtatshme, të çuditshme. Bëja nuk është shtet, duke mos qenë shtet. E vështirë të ketë reagimet me njëshme, thua po. Diversiteti është i pranushëm, diversiteti qëndrimit. Aty në diversitet, do të thënë qarkullojnë këto. Bashkimin Evropian ke nga partitë e ekstremit majt, nga partitë e ekstremit gjatë, nuk duan ta shohin me sy dhe duan që Bashkimi Evropian të shkatërrohet. Pra ke edhe njerëz që nuk duan ta njohin si institucion edhe pse janë prezent. Dhe ky diversitet i madh bën të mundur edhe pasin e këtyre deklaratave. Problemi është që aty humbasin, nuk marrin peshën e duhur. Si vin këto deklarata?